18. Tundja tjeta, tundja tjeta, sot, me një dhjetor, me një dhjetor, 2025, unë 300 e orta, në Morinë, këtu te kompleksi dëshmorve, në Morinë, eh, sot, një ditë e ronë vështirë, po, aty janë skalitur këte, edhe vllavin e kam aty, skalitur, O, edhe vllavin e kam skalitur në rreshtin në Lodës 162 në Bajro Zefi. Lavdi. E, Tundja tjeta, tundja tjeta. E, he, shëndet. Eh. O, qielli mirë. Lavdi dëshmorëve. Lavdi. E, moj Drenicë, kreshnike. E, Dukagjini për të pret. O. E, kompleksi dëshmorëve në Morinë. Lavdi për jetë e mot dëshmorëve. Lavdi dritave tona. Perënia i shpërbleftë. Perënisë kofsha falë. Unë sot në Morinë. Po. Drenicën ma po një qatë të madhe, që së në të... E, moj nonë. Po erdha prap, oj nonë. Erdha prap. Lavdi, lavdi. E, moj nonë. Lavdi gjithë dëshmorëve. Lavdi luleve tona, dritave tona. Lavdi për jetë. Perënia shpërbleftë. Perënia shpërbleftë lulet e tona, dritat tona. Ma çmuara kombit tu. Lavdi, lavdi për jetë. Gjithë dëshmorëve. Lavdi. Perëni shpërblemi. Lavdi.